Një këndir i lojrash është ngritur tek ambientet e shkollës nënvjeçare Sotir Gura në Korçë. Hapësira të tilla u shërbejnë fëmijëve për t'u argëtuar, por edhe për të kaluar kohë cilësore. Lojrat të tilla janë të rëndësishme për zhvillimin e ekuilibrit, shpejtësisë dhe shkathësisë së fëmijëve. Ngritja e këtij këndi ka ardhur si një projekt i dy aspiranteve të shkollës së drejtorëve, ndërsa u përzgjodh kjo shkollë, pasi në lagjen ku ajo ndodhet mungonte një hapësirë ku fëmijët mund të luanin në kohën e tyre të lirë. Unë dhe mikisha ima ose kolegja ime Rudina Make, sa po kemi përfunduar shkollën e drejtorave dhe si një kusht ishte një projekt. Dhe duke pasur ose duke kërkuar u lumtuar mbi nevoja që kishte shkolla, ne pam më të arsyeshëm që të ndërtoheshe një park. Kur pam mbështetjen e të gjithëve, të prindërve, të komunitetit, qeveria e Nxënësve, bordi shkollës e të gjithë me radhë dhe drejtori mbështetja drejtorit, atëre më e rëndësishmja ishte që të kishim idenë njerëz se çfarë do të banim. Pastaj pjesa tjetër mendoj që eci shumë mirë me mbështetjen e të gjithëve. Duke qenë se unë jam edhe prindi kësaj shkolle, domethënë fëmijët e mi mësojnë në këtë shkollë, ishte kënaqësi pak më e madhe në këtë fushë. Dhe mendoj që pse jo kanë qef targetohen të rinë këtu, jo duke ditur që mami ka dhënë kontributin e saj, po e shoh që ndikon shumë pozitivisht pjesa e pasdites, pasi ata dalin nga shkolla, që të vinë dhe të targetohen këtu dhe të luajnë. Sepse dhe në lagje ku ne jetojmë, jemi në po në tjetër lagje, nuk është se kemi parqe të tilla ose vende ku ata mund të targetohen. Shkolla jonë, si shkollë qendër komunitare, ditën e shtunë bëri përurimin e parkut të lojrave për fëmijët e shkollë e ciklit nëndvjeçar dhe ciklit fillor. Janë shumë të rëndësishme këtë hedhim të gjithë dhe ndaj le të shërbejë ky parku ynë si një iniciativë dhe për shkolla për ngritjen e këtyre parqeve në shkollat e tjera. Në shkollën Sotir Gura mësojnë 670 nxënës, ndërsa në këtë kënd lojrash do të mund të luajnë rreth 350 nxënës.